keni, jeni pro bashkëtes apo martes? Kushtet që përkallim, na, vec me kohën. Për shembull, ti si mendon? Mund të bashkëtosh të martohesh apo njohje dhe martes? Mos kish na kaluar trend që kaluam na 50 vjet, mirë ishte bashkëtesa, por duhet një kohë për një 50 të tjera martesa. Na ka lënë mbrapa në shumë sistem, në shumë gjëra. E zhveshi njeriu nga zhvillimeve, jena bosi shkop. Faleminderit shumë.